Bizneset e reja kanë afat 15 ditë për përdorimin e dëftesës statimore deri në pajisjen me kasë fiskale. Pas këtij afati, nëse nuk përdorin pajisjen, do shkohen me gjobë. Përdorimi i këtij dokumenti vjen si një lehtësi jo vetëm për ta, por edhe për bizneset që tashmë operojnë në treg, dhe në rast të dëmtimit të kasës fiskale, lëshimi i faturës nëpërmjet dëftesës është i barazvlefshëm me kuponin statimor. Drejtori i shërbimit për tatim paguesit pranë drejtorisë statimore rajonale Pandi Tase shpreh se një biznes i sapo çelur, pas kryerjes së regjistrimit në QKR, ka afat 15 ditë që të lidh kontratën me një kompani kasash për të pajisur me kasë fiskale dhe marrja e kontratës e shpëton nga penalizimi me gjobë. Sipas Tases, nëse kompania e kasave për arsye të ndryshme nuk pajis biznesin brenda afatit, ndëshkohet me gjobë me vlerë 100.000 lekë. Ndërkohë, për bizneset ekzistuese, ky dokument përdoret vetëm në rastet kur tatim paguesi ka konstatuar dhe ka njoftuar për dëmtimin e pajisjes fiskale të saj deri në momentin e rregullimit sipas afateve të përcaktuara në aktet ligjore dhe nënligjore. Dëftesa tatimore të rriqet nga tatim paguesit nëpërmjet drejtorisë tatimore rajonale ku subjekti është i regjistruar dhe nëpërmjet saj për llogaritet xhiroja e kryer nga biznesi.